Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha prezantoi kandidatët për kryetar bashkie në Mallakastër Agron Kaplanaj, në Memalia Sadik Xhelili, në Tepelen Veipçela, në Kulcyr Gentian Muhameti, në Përmet Niko Shupuli dhe Kolonj Viktor Durrap. Qytetarët që u bashkuan takimit me kreun e Partisë Demokratike i rrëfyen se jetojnë në një situatë vështirë ekonomike, me styre pati dhe nga ata që u shfaqen të zhgënjur nga majoranca. Jam i plagosur e 21 janarit, më ka mashtruar, më ka thënë do për mbyshëm regjimin e Sali Berishës. Ky është regjimi Sali Berishës, të më lëri pa pun. Ky është regjimi Sali Berishës që më premtoj. Kjo është premtimi tia, turp dhe faqa e zezë. Ne të tërë këtu jemi mbledhur në një terror psikologjik. Nusja ime është kryetare e këshillit bashkiak nga Partia Socialiste për qytetin e Memalijaj. Çunin e kam në kryetar të freshit nga Partia Socialiste. Mesazhi im është, mos gënjeni dhe mos mashtroni popullin shqiptar. Edhe siç kanë vuajtur në kohën e mbështetjes më në gjithëndërisht, ashtu po vuajë edhe sot me këtë qeveri. Kriu i opozitës Basha tha se të njëjtën situatë ndeshi edhe në Kulcyr për me Dersek. Ai u ka kërkuar qytetarëve të bashkohen për të larguar të keqen, pasi sipas tij kjo është zgjidhja dhe jo largimi i qytetarëve. Kam qenë antar i Partisë Socialiste, jam vetë 6 në familje me dy fleqë të sëmurë, asistencën sociale na i preu Partia Socialiste. Më premtuan për punë, do të punësojmë. Vetët e kryetari bashkisë më thotë, punë s'ka. Vetën e kryetari Parti Socialiste më thot, ja ku është mali, shkom bizlule, më thot. Me qovë se për ne, to dy vite opozit, kanë qenë ashtu si për fatë keqi parashikonim. Vite gënjeshtrash, vite dështimesh, vite mashtrimesh, vite të shtrëngimit të lakut në fytë për çdo qytetar, për votuesit e majt këtu në Kolonjë dhe kudo në Shqipëri, dhimbja është e dyfisht, sepse i kanë gënjyrë, i kanë mashtruar, i kanë praktisur, ju kanë marrë votën dhe i kanë poshtruar më keq se votuesit e tanë. Njësoj si para 25 vitesh. As hedhja e Guri, as hedhja e Karikës, as hedhja e Fajt diku tjetër nuk do t'i shpëtoj nga gjykimi popullor me 21 vjeçor.